Ja sjellës lulet e nusës, unë do të bëj fustanin e nusës. Po, kush më japo lulet e nusës? Unë do të sjell fustanin e nusës. Do ta bëj nusën ju? Sa më pse po djesh më. Ela sjell lulet. Po s'ke qenë pak këtu në martuna? Jo. Jo, çto çka më martu ti? Pse më pse ku? Po më s'ke nevojë më martu ti? Pse? Do më thën. Në kamera e tani. Tani është. Ka pelajmin. Ka fuçon. Po s'ke nevojë më martu. Po s'ke nevojë më martu. Po s'ke martu. Jo, do të them me nimin tani, çfarë do të thën? Çto mami jo ju? A kupton se pastaj pastaj çka? Do të thën me ata që martohesh, po martove mos aty mos ket kontakt me djem tjerë për shembull, sepse këto vinë, folën, keshën bën agor. Jo, s'bën agor. Në shta bash xheloz. Ti tani mami edhe ju prish edhe ti po martoheni, edhe prishën e prap, kështu që mami jo mos sohini çto het. Hoç. Tu këtu do martohet. Tani nisi ose nisi ose. Mos e hiç, mos e hiç. E di unë kush është Eferma. Po bart, çu do martosh te hiç më. Unë di kush është Eferma. Po pa sho zotin, me emocia publikisht pra them njëri më i legjëm nëse s'martona. Bravo. Ma çka? Po martu. Njëri më? Më i lig. Më i lig. Dashmë me bë këto. Është di kush e ka fatin, kush e ka? Po, shanë ti fuston me nusës në kofsha këtë. Në marsh të fuston me nusës. Ose mundu mu fustoni nusës, mundu. Famë. Po su më interesat mu famë, stalonë ti me bë dashmë, thonë ku më vesh fistonin. Vesh në kofsha me këtë. Ja ku me veshën e jashtë, kinë me vesh asë njëjtë. Edhe ti të marrë edhe ato, s'ka lidhje. Vënë dinuse mi shfirë. Jo, s'bo. Ose një dhëndër dinuse. Ha, mi disë. Mi disë. Ja mi disë, ja bënë dinuse. Dinuse. Po mi disë Londri. Londri me dinuse. O, zoti ma, bënë dinuse, një një javë, një një javë në tjetë. Po ju më për e zërë fjallë të tina të kota, me dojtë të dalë të dalë të dalë Qepi edhe mundësia, jo në kanë qepi. Shpërnë lajfin. Vjen njona që e pash në ndër, flok zez, është e gjatë. Kokë shkure. I ka të gjatë a flokë dhe i këtu, shifijik. Elegante, mo, sa si këputët belli. Unë di kush është? Për zotin. Po që ato që e ke poj tim s'vjen, ajo? Unë di kush është? A, e ke fjallën për Mirën? Jo, jo, Mira, jo. Unë di kush është, ajo? Unë e në gjo? Jo, jo, Mira, jo. Unë di kush është? Po, bëse ti pedin qëfar unë trajnë ka kukjo, se ki ti zë. O, jo, në te më ka e para me nëjë që vjetë mishë. Ja, më i shola vinë, sa ma shumë vinë, i shola ma shumë vajza vinë se djemë. Të knaqë që të bardhi, jepja një mundësin dhe rrë. O, pasha zotin ku më knaqë, o që... Jepja një mundësin bardhi, të vinë sa më shumë fema, jo me e shkuj, që të knaqë që të bardhi, të rrë që të si pasha, të ketë kërë më knallë, unë që është të kom qërë. Divan, o? Oj, shola, bjerë një mundësine, vini sa ma shumë vajza, mushën një bardhën. Në ka problem. Vesh të knallë që të kërë me to. Do të abim me konkurs, bardhë. Edhe të martohet, martohet, një, s'ka problem. Do të abim me konkurs. A bardhë, s'ka martohet, bardhë, do të gjëqi. O bardhë, do të abim. Më mëraj, po i darës, më skur, gjithë sezonës që kam bojë, bëj edhe une. O bardhë, do të abim me centimetra. Do të abim me centimetra, kush arrin 1.70. Që pa s'ka lidhje me centimetre. Ja, si s'ka, po që do bështë? S'ka lidhje vogël e marrë dhe centimetre. Së më pengojnë, me rëndësi, në arë femë, në arë vajzat këtu. Êshtë do marrë shte nusën, si kur po mërë i godë zvogël me vetë, ja putë kotë. Hull, hull, ja, ja. Nusën duhet i qikë për shtatët. S'ka lidhje e vogël e marrë? S'ka lidhje ajo, a më veç me ardhën, goca, ejtja, po vjen, mas njësër është prane. Po, ojdi, sa ma shumë, sa ma shumë, pa një të bardhi, oke? A mu hajdin edhe gjem, hajdin, se ka nevoj shpia për gjem, se imi vesh të vetën trequnë edhe 4 goca imi. Ha. Gjitha janë single, kështu që... Pja Valentina është e lirë, serioze. Po dhe? Pa, pa, unë, serioze. A thash këtë qa? Me një plegu më steqë. Ja, nuk e du me më Me një plegu më steqë, këmë talë që është. Shikus të ndërruar, Ela është single. Maria nuk është. S'kam nevojën e... Shumë kam! S'kam nevojën e për mashkull, sepse s'du mashkull du me nejtë single. Ky ka dëshirë që të kje sa më shumë femra. Ti ke dëshirë që të kje sa më shumë femra. Nuk është emisioni jo. Të lutem ullu. S'du. Ullu. Ose dhe nga emisioni. Hajde, një shkoni sa më shumë se ka...